Vendosja e notës mesatare 7 si kriter për pranimet në degët e mësuesis ka ulur ndjeshëm numrin e aplikimeve për këto programe në Universitetin e Qerem Çabej të Gjirokastrës. Për degët e mësuesis, aktualisht ne kemi një rënje të theksuar, do thëmë të në shkak për këtë ndoshta ndikoj dhe mesatarja 7 për të kategori studentës, me gjitha të aplikimeve kemi randin e partë aplikimeve, kemi randin e dytë, po kështu e randin e tretë. Zëvendës rektori Jani Dine thot se në fazet e para të regjistrimit, interesi më i lartë i studentëve vjet re në degët e ekonomikut, infirmjerisë dhe teknologjisë së informacionit. Për degët ekonomik dhe degët e mjekësisë në infirmjerisë përgjithshme dhe mami, numri i aplikantëve në përgjithësi është ruajtur në raport me vitin e kaluar. Ritmi i regjistrimeve është për të theksuar që ka një ngadalësi, ndoshta studentët kanë aplikuar në 10 programe studimi, presin se ku mund të bëjnë llogaritë tyre, kështu që nuk po nxitojnë për të regjistruar. 1219 student janë regjistruar pranë Universitetit të Gjirokastrës në fazën e parë, ku interes kanë zgjuar edhe 5 programe dyvjeçare të arsimit profesional. Studime bachelor, ne për të vit akademik kemi hapur dhe 5 programe studimi me karakter dyvjeçar, programe studimi profesional, për të cilën aktualisht kanë aplikuar rreth 481. Kështu që në total, për universitetin tonë, kemi rreth 1219 kandidatura të cilat janë për të vazhduar programe studimit për të vit akademik. Po thuaj se në çdo program studimi mbi 80 veta, kjo është gjë e interesante, megjithatë ritmi i regjistrimeve dhe këtu është i ngadalt. Nga viti në vit, Universiteti i Gjirokastrës ka shënuar rënje drastike të numrit të studentëve, duke bërë që disa programe studimi të rrezikojnë të mbyllen.